Nuk ka nënshkrim të marrëveshjes as për pagë minimale prej 600 eurosh dhe rritje të gjitha pagave të tjera për 100 euro, as për marrëveshjen kolektive me të cilën nënpunësit administrativ duhet të përfitojnë rritje prej 40% për 2 vjet. Qeveria dhe sindikatat shkëmbyen akuza dhe oferta, por pritën adresa të ndryshme. Kryetari i lidhjes së sindikatave të Maqedonisë, Slobodan Trendafilov, thotë se sot në orën 9 në ambientet e LSM-s nuk u paraqit përfaqësuesi i qeverisë për të nënshkruar dy marrëveshjet. Приоритетите очигледно на владата се сосема други и затоа не се појавија денеска, да зголемат минималната плата на 600 евра, да ги зголемат сите останати плати за 6000 денари, како и да ги зголемат платите за 40% на вработените во управата. Nga qeveria reagoi nashpër ndaj siç thon përpjekjeve për të krijuar një pasqyrë të rreme për dialogun social. Takimi mes kryeministrit Mickoski dhe sindikatës Spoq do të mbahet të njëjtën. Nuk e dim kë ka pritur Trendafilov duke u vendosur në një sallë bosh, por një gjë është kristalisht e qartë. Dialogu social për ne është politikë serioze dhe e përgjegjshme shtetërore, e jo mjet për teatër politik dhe parakalim para kamerave. Publiku duhet ta di se takimi i kryeministrit Mickoski me përfaqësuesit e sindikatës UPOS është caktuar dhe do të mbahet në ambientet e qeverisë të njëjtën në ora 16:45. Nga qeveria nuk sqaruan nëse do të ketë takime dhe për kërkesën për rritjen e pagës minimale, ndërkohë sindikatat reagojnë edhe ndaj ofertës së kryeministrit për rritje të pagave të nënpunësve administrativ për 40% me kusht që të shfuqizohet marrëveshja e përgjithshme kolektive. Sipas tyre, kjo do të nënkuptonte realisht ulje të pagave për rreth 21.8% për mbi 130.000 të punësuar në sektorin publik. Ако имаме во предвид дека X или 12,6% што не им ги дадоа минатата година и Y 9,2% кога што е порасната просечната плата оваа година ќе дојде до износ Z или 21, нешто проценти, тоа значи дека премиерот бара укинување на методологијата која ужива тој како функционер просечна плата по коефициент за сложеност само за да не ги зголеми платите на работниците, или во парички кажано, тоа ние од Сојузот на синдикатите на Македонија истакнуваме дека значи ќе им земат 3 парички на работниците, а ќе им дадат една. Nga sindikatat janë të prerë se nuk heqin dorë nga të drejtat e fituara me marrëveshjen e përgjithshme kolektive, thonë se nuk është e drejtë që të punësuarit në administrat dhe gjyqësor të vihen në peshore që dikush të heq dorë e dikush tjetër të fitojë. Се надевам дека со премиерот ќе најдеме заеднички јазик, меѓутоа треба да знае дека она што се од негова страна што се кажува дека треба да се откажеме од некои веќе стекнати права што го имаме подпишано со Сојузот на синдикати на Македонија, дека тоа немаме мандат за тоа, одлучуваме. Како што кажувам, тоа е стекнато право по општ колективен договор. Се надевам дека знае премиерот дека УПОС таму во тој колективен договор не е подписник. Тука може да се откаже само Сојузот на синдикати на Македонија, а не синдикатот на УПОС. Sindikatat paralajmërojnë për këtë javë bllokim të institucioneve, fillimisht të deputetëve dhe kuvendit, thonë se nëse nuk ka mirë kuptim për kërkesat e tyre, tashmë kanë vendim për grevë të përgjithshme në sektorin publik dhe privat.